Muesli Murizi paralajmëron lëvizjen e fortë që mund të sjellë arrestime në nivele të larta. Kreu i grupit parlamentar demokrat Muesli Murizi tha se do të kallëzojë në SPAK dhe zyrtar që kanë dhënë tendera në mënyrë të palishme duke përmendur një tender të ish-ministrit Edmond Panariti. Tenderat lënë gjurëm edhe këta nuk shpëtojnë dot. Edmond Panariti ka bërë një tender 6.3 milion euro për sistemin e vaditjes në kanalin e Tërbufit, por nuk është vënë asnjëherë në punë, pasi nuk ka ujë. Kjo qeveria e Ramës i ka dhënë një tender mbi 1 milion euro kandidatit të Bashës. Janë bashkë, çfarë është kjo dashuri e madhe? Kur është PD në pushtet, marrin tendera këta të PS-s. Kur janë në pushtet këta të PS-s, marrin tendera këta të PD-s. Ka thënë Murizi,